vjetor të themelimit të organit më të lartë juridik në vend, gjykata kushtetuese hapi dyert për qytetarët për të njohur nga afër me ambientin e punës dhe për të informuar drejt për drejt për historikun dhe të arriturat. Ishin studentët e Fakultetit të Drejtësisë, ndër të parët që shprehën interes. Është një përvojë shumë e mirë dhe shumë e rëndësishme për rrugtimin edhe rritjen tonë akademike dhe e kemi pa se ç'është funksionon edhe i kemi pa edhe disa prej gjykatësve që kanë qenë. Patjetër është një eksperiencë shumë e rëndësishme dhe njëra ndër përvojave më të rëndësishme që mundemi me pas në rrugtimin tonë. Nuk mungua në këtë ditë as juristët të cilët vlerësojnë se gjykata kushtetuese përballet me një ngarkesë të madhe pune. Ndër sfidat kryesore, ata nënvizojnë mungesën e mundësisë që qytetarët të kërkojnë vlerësime edhe nga institucionet ndërkombëtare. Konsideroj që po ngarkuan ata me punë më shumë që po janë panevojshme, pikërisht për shkak të mandatit që e kanë, mirë po për shkak të edhe problemeve që ka kjo shoqëri. Më së shumti janë raste të cilat po adresohen nga partitë politike edhe që kanë bojnë kryesisht nga një herë edhe me ligje. Pra nuk ka të drejtë qytetarët e Kosovës të drejtohen për vlerësim të shkeljes së lirive dhe drejtat e njerëzit në Këshillin e Evropës, gjykatave për drejtat e njerëzit. Si rrjedhoi saj gjykata kushtetuese e Kosovës ka më shumë kompetenca në mënyrë që të bëhet një përmbushje e respektimit, vlerësimit respektimit shkeljes drejt njerëzit. Tek qytetarët laik që nuk janë të fushës ka mungesa elementare të njohurive për procedurën e gjykatës kushtetuese. Në anën tjetër, qytetarët vlerësojnë se ky institucion shpesh ngec në vendimarrje. Me vonesë po i kryjnë punët, nuk e kryjnë me kohë që të kenë hapësinë edhe politikat veproje në bazë të vendimeve që i bijnë. Gjykata kushtetuese pritet të kompletohet për vendimarrjet e plotë edhe me emrimin e 2 anëtarëve të rinj, të cilët ju nënshtruan intervistimit para një komisioni të posaçëm për shqyrtimin e kandidatëve përgjithëtar në këtë institucion.